Sapo më çuan një video nga tubimi i Adriatik Lapajt nga Vlora, i sot masdite, dhe një farë Arjan Konomi paska thënë që partitë e reja që kanë dalë nga PD-ja janë jashtëqitje të partive të vjetra. Arjan, unë e di që ti nuk e meriton një përgjigje, sepse je treguar i papjekur dhe je treguar me sa duket ai që je, i nxituar, edhe pa mend në kokë. Dhe natyrisht që e di që ke një pasion shumë të madh për jashtëqitjen me sa duket, po meqenëse do të mbjellësh shpresë, mos harro që del nga një familje me kontribute të mëdha në Partinë Demokratike, mos shkel mbi familjen tënde, mos shkel mbi prindërit e tu, dhe këtë po ta thotë një mik i familjes tënde prej 100 vjetësh. Arjan Konomi, ë përmbaje pak histerizmin tënd elektoral, sepse je askushi në politikë dhe do jesh askushi mbas zgjedhjeve. Mos i jep kosto as Adriatikut, as Endrit, as askujt tjetër, meqë ke nisur këtë lloj debati. Dil, kërko vota për partinë tënde, për koalicionin tënd. Po jashtëqitjet, merri dhe futi andej nga të pëlqen shumë, e di vetë.